Përshëndetje që nga studia e lajmeve të dashur të shikues të televizionit RES, zakonisht do të japim edicionin informativ. Sot në lajme ndër të tjera do të keni mundësi të përcjellni aktualitetet që kanë të bëjnë në vendin ton, ku në mes sjelljes do të përcjellim edhe reagimet e qeverisë së Republikës së Maqedonisë së Veriut, Gjermanisë dhe vendeve të tjera në lidhje me veton që dha Bullgaria për fillimin e bisedimeve të Unionit Europian për Maqedoninë e Veriut. Këto dhe informata të tjera me njëherë në vazhdim. Qeveria Maqedonisë së Veriut të vlerëson se gjithë vendet antare të Bashkimit Europian, sikurse Bullgaria, konfirmuan se Republika e Maqedonisë së Veriut i përmbush kushtet për antarësim përkundër asaj se bllokohet nga Bullgaria. Identiteti kombëtar Maqedonas nuk ishte, nuk është edhe nuk është e mundur të jetë çështje e negociatave. Populli Maqedonas dhe gjuha Maqedonase janë shtylla e identitetit Maqedonas. Ato vijnë nga e kaluara dhe njëkohësisht janë shtylla e të ardhmes tonë europiane, vlerësojnë nga qeveria. Qeveria theksoi se asnjëherë nuk do të dorëzohet nga e drejta e vetëvendosjes së qytetarëve Maqedonas. Fatkeqësisht, procesin për zgjerim si qëllim strategjik i Bashkimit Evropian, e ndërpreu Republika e Bullgarisë antare Bashkimit Evropian, bëhet fjalë për papërgjithshmëri dhe gabim të rëndë geostrategjik, vlerësuar nga qeveria. Qeveria përkujton se Këshilli i Bashkimit Evropian në muajin mars dhe dha dritë jeshile për nisjen e negociatave me Republikën e Maqedonisë së Veriut, kurse gjithë vendet u pajtuan duke përfshirë edhe Bullgarinë. Por ne nuk ka rrugë tjetër, nuk ka alternativë tjetër. E ardhmja Maqedonase është europiane, theksuan nga qeveria. Ministri Gjerman për Europë, Michel Roth, para fillimit të seancës të Këshillit për çështje të përgjithshme, tha se për shkak të kërkesave bilaterale të Bullgarisë, të cilët nuk i u bashkangjitën 26 shtetet anëtare, Maqedonia e Veriut nuk mund të fillojë negociata me Bashkimin Evropian. Ai paralajmëroi se bllokada mund të shkaktojë probleme sigurie në rajon. Si kryesorja me Bashkimin Evropian, po bëjmë gjithçka që mundemi që po na fat më të shpejt të vi deri te kompromisi dhe të mbahet konferenca e parë ndërqeveritare me Republikën e Maqedonisë së Veriut, ndërsa pas plotësimit të disa kushteve shtesë edhe me Shqipërinë. Gjithçka tjetër do të jetë gabim i rënd politik me çmim të stabilitetit dhe sigurisë në Ballkanin Perëndimor dhe kjo keq do të cënojë edhe sigurinë e Europës. Për këtë duhet që të gjithë jemi të vetëdijshëm, thekson Michel Roth, ministër për Europën i Gjermanisë. Vlado Buçkovski sot do të zhvilloj vizitën e tij të parë zyrtare në Sofje, presi u emërua përfaqësues special i qeverisë maqedonase për të zgjidhur mosmarrveshje me Bullgarinë. Kjo vizitë, siç edhe deklaroi vetë ministri i jashtëm Bojar Osmani, kur e paralajmëroi, është një përpjekje për tejkalimin e dallimeve me qëllim mbajtjen e konferencës së parë ndërqeveritare. Buçkovski ka mandat për një viti dhe do të punojë në zbatimin e planit të veprimit për zbatimin e suksesshëm të marrëveshjes së miqësisë. Gjatë vizitës sime në Sofje do të kem takim me kryeministin Bojko Borisov, ministrin e jashtëm Ekaterina Zakharieva dhe ministrin e mbrojtjes Ksamir Karaçakanov, deklaroi Buçkovski për GNG-s. Por unë vi me ftesë të qeverisë bullgare, vi si miku juaj i madh dhe me vullnet të mirë, tha Buçkovski. Nga jo që në vendet e zhvilluara të vendit perëndimor, ato vetëm se kanë filluar me masa më restriktive dhe me siguri një pjesë e tyre do të aplikojnë shumë shpejt për shkak se Pashkët tek ata filluan më herët se tek ne. Kështu ka deklaruar presidenti i shtetit Stevo Pendarovski, i cili ka thënë se megjithatë nuk mund të mbyllim njerëzit në shtëpi siç ishte në muaj mars, prill dhe maj, por se duhet pasur restriksione nga se po shihet se pa orë policore vetëm me rekomandime tek njerëzit tan nuk po ndihmon. Ai në sitel sa si do të dëshironte që të ishte i pari i cili do të pranonte vaksinën kundër COVID-19 me qëllim ngritjen e vetëdijes tek qytetarët për vaksinim. Dërsa sa i takon në aktualiteteve nga rajoni, do të përcjellim disa informata që kemi përgatitur enkas për këtë edicion. Komuna Qendër Zhup ishte e kiqur në projektin të Unionit Europian që ka të bëjë me zhvillimin lokal të komunave në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Kjo komun fitoi projektin i cili ka të bëjë me ndërtimin e shtigjeve për qendrën e komunës deri tek bregu i liçenit të Dibrës.
Projekti është realizuar me sukses, thot kryetari I komunës Arjan Ibrahim dhe kryetari Këshilli Fekmi Skender. Për shkak të përfundimit të projektit, I cili ka një domethënie mjaft të madhe për zhvillimin e komunës, Unioni Europian realizoi dhe spot për realizimin e projektit në fjalë. Në spotin, faktikisht janë prezantuar edhe të dhënat rreth projektit dhe deklaratat e kryetarit të komunës dhe kryetarit të këshillit. Edhe zyra e Unionit e Europian në Shkup vlerëson se projekti do të ketë efekte pozitive në zhvillimin lokal turistik të kësaj komune rurale. Komuna Dibër do të përfitoj 2 milion denar nga buxheti për 2020 për ndërtimin e rrugës për në fshatin Kosovras të poshtëm. Deputetja nga Dibra, Arbana Pasholli, deklaroi se Komisioni për Financim dhe Buxhet ka miratuar amandament për këtë qëllim. Sipas saj, këto mjete do të dedikojnë ndërtimit të rrugës lokale për në fshatin Kosovras të poshtëm edhe atë me gjatësi prej 874 metro. Një pjesë të mjeteve do të sigurohen me konfiskim të komunës. Kjo rrugë lokale është nga ura e Kosovrastit e deri tek ura e fshatit dhe kjo rrugë kishte dëmtime të shumta të asfaltit. Komuna Dibër realizoi shumë aktivitete me qëllim që të siguroj mjete për rekonstruimin e këtij aksi lokal rrugor. Në qytetin e Dibrës viteve të fundit ka probleme të shumta me furnizimin me ujë për pije. Me qëllim që të I kalohet ki problem që si pas institucioneve vjen si rezultati keq përdorimi të ujit për pije, I cili shfitëzohet edhe për vaditjen e sipërfaqeve të gjelbërta. Për këtë problem, disa herë kanë debatuar edhe në këshillin e komunës, në të cilën kryetari e Kuranduka faktikisht informoi si janë ndërmarrë aktivitete për të kalimin e problemit. Duka postierave, këshilltarët e informoi si janë ndërmarrë aktivitete konkrete për të kalimin të këtij problemi disa vjeçar, kështu që vitin e ardhshëm, respektivisht 2020, pritet të ndërmerrin aktivitete konkrete për zgjedhjen e problemit. Në periudhën verore, një pjesë e Dibrës nuk kanë ujë për pije me nga 10 orë në ditë, kështu që ishte edhe gjatë verës së kaluar. Në periferinë e Dibrës bëhet keq përdorimi më I madh I ujit, thon përfaqësuesit të ndërmarrjes komunale Standardi. Antarët e Këshillit të Dibrës me të drejtë thon se duhet që të gjejmë një zgjedhje. Në moshën 74 vjeçare djendroi jetë veterani I arsimit regjisori, aktori dhe poeti Dibran Burhanski Kuli. Intelektuali Dibran Burhanski Kuli plot 2 javë ishte pozitiv me COVID-19 dhe pas shërimit në spitalin e Dibrës dje pas ditë ndroi jetë në klinikën e Shkupit. Burhanski Kuli është intelektual Dibran I cili dha një kontribut të madh në arsimimin të shumë gjeneratave në gjimnazin e Dibrës. Përveç profesionit të tij si profesor, Kuli disa dekada me radhë, drejt për drejt dha një kontribut shumë të madh në sferën e kulturës. Ai botoi disa libra me poezi dhe ishte një ndër themeluesit të klubit të poetëve Dibran Art Club, kurse në kontinuitet dha një kontribut edhe në artin e taljes në Dibër. Ai realizoi si regjisor disa drama me nxënësit të gjimnazit të Dibrës, kurse në një pjesë të dramave u shfaq edhe si aktor. Përveç aktiviteteve të tij në sferën e kulturës, Indieri ishte edhe aktiv në sektorin jo qeveritar. Ai aktualisht edhe kryetar shoqatës e invalidëve të punës në komunën e Dibrës, por ndihmoi dhe shumë shoqata të tjera qytetare si aktivisti tyre. Rreshtit e shiu dhe të borës në viset malore pritet që të përmirësojnë situatën me nivelin e ujisit të lumeve ashtu edhe të liqenit të Dibrës. Tani më 2 ditët e veçmas në orët e mbrëmjes kishim rreshtje të shumta të shiu të cilët sigurisht do të vazhdojnë në këtë periudhë. Rreshtit e borës kanë në male Stogov, Kërçin dhe Deshat. Pritet që kjo situatë kohës të përmirësoj nivelin e liqenit të Dibrës të cilët në këtë liqe e bëjmë në përmjet lumeve Radika dhe Drinizi. Gjithashtu ka rikje edhe të prurjeve të ujit edhe nga dy lumejt nga teritori komunës Qendëshub që derdhen në liqenin e Dibrës. Shikues të respektuar, kjo ishte tëra që kishim përgatitur për këtë edicionin informativ. Ju falimderoj për vëmendjen, ju uroj shikim të këndshëm, bashkë miru pafshim.